Kuptimin e fjalës bastard. Po. E kuptove, shumë mirë. Po, normalisht. Po, normalisht. Se nuk di kush është baba, e di. Jo, s'është e vërtetë, jo, s'është. E shohim, e shohim. Po lëre ma çfarë E shohim. ti dy klas E shohim, po ti ki tri, po. Ja këta Ti ki një. Do bastard. Ti ki një. Fjala maskara. Shkolla s'm bën njeri mu. Se Naldo, se Naldo plera që i thot vetes se kush është, bastard thotë Ulur, fjala se do maskara. me ulur, ulur. Player, bastard do me thonë që nuk di se kush është baba. Një. Ja. O player, bastard do me thonë nuk di kush është baba. E kupton? Në shansë se ka kjo me ditë, më shumë sa kjo bastarde, se Juela. Ti, rregull, bastarde, ke më shumë shansë se ti se me ken Juela. Rregull. Që ta kuptosh, e kuptove? Ma shumë ke shanse ti me ken bastarde se Juela, që ja thu bastarde. Edhe ky thot bastard do me thanë maskara. Bastarde do me thanë se s'di babën. Se shan, se shan. Player. Po jo më vlla, si quhen tan këto? Quhen tan këto? Po qa? Si, jo pra, si. Jo, po e lejmë këtë. Më mund sa ka to, pa. Kujdes nga primat, kujdes nga primat, Nata kujdes, ki shumë kujdes nga kapani, se po vritesh, Nata do të vritesh, kunata do të vritesh, legene. Shisa, shife qa janë, shife, Mër njëra player, shkëlqyni, reagoni ju kur i njëra të më nasat ma shumë ka shanse ajo bastarde se Juela. Je një player, se i të bastarde. Rasti jem, unë i di kush ka.